I ka dytë diskutime ishte ngjarja dhe situata që po ndodh brenda Partisë Demokratike, që vazhdojnë, siç e thatë ju, u bën një diskutim i gjatë. Të gjithë kolegët dhe kolegët diskutuan dhe dhanë mendimet e tyre. Tashmë besoj që jeni njohur dhe ju me situatën aktuale që ndodhet brenda grupit të Partisë Demokratike. Ne e kemi thënë dhe vazhdojmë ta themi me forcë të gjithë deputetët, ne jemi për një bashkim të Partisë Demokratike në mënyrë veçantë grupit parlamentar. Pastaj hapit të shohim me kujdes se si do zgjidhet ngjarja. E qartë, ndërkohë zoti Likaj, kryesia ka vendosur tashmë për të zgjedhur kryetarin e ri të Partisë Demokratike, ndërkohë që shmang mbledhjen e Këshillit Kombëtar pasi ky i fundit nuk është funksional. Ndërkohë ju në zonën ku jeni deputet, do ta zbatoni këtë vendim që ka marrë kryesia, pra do të vazhdoni me organizimin për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike? Unë kam bërë qartë në diskutimin tim të grupi parlamentar, është e dyta herë që unë ri përsëris të njëjtin mendim që unë kam pasur dhe vazhdoj ta kam dhe do ta kam edhe për të ardhmen. Unë nuk marr pjesë në një farsë të tillë si do të krijohet nga një grup i vogël pa respektuar të gjithë statutin e Partisë Demokratike dhe të gjitha vendimet që merren kryesisht edhe nga kryesia të kalojnë në Këshillin Kombëtar dhe për miratim. Nëse kjo situatë ndodhet jo normale për Partinë Demokratike së punja funit, ne jemi këtu për të respektuar statutit Partisë Demokratike. Dhe, për asë një moment t'il, me pak fjalë, unë si deputet i zonës nuk do marrë pjesë në një farsë të t'il. Pra ju e quani një farsë këtë organizim që do të bëhet për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike, vendim ky i dal nga kryesia? Sigurisht që unë e quaj farsë për faktin që për sa kohë që nuk respektohet statuti i Partisë Demokratike dhe vendimet vijnë nga forumet më të larta, vendimmarrëse të kësaj partie, absolutisht nuk do marr pjesë si deputet i saj. Zoti Likaj, a mund të rrezikojmë sërish për një tjetër çështje në gjykatë nisur këtu edhe pra nga kjo që thoni ju, pra nëse zgjidhet kryetari i ri i Partisë Demokratike në shkelje të statutit? Unë besoj që sekretari përgjithshëm e ka bërë qartë parametrave të gjithë diskutimet dhe ne kemi dalë në një përfundim dhe ishte diskutimi fundit që u bë në grupin parlamentar që ne do respektojmë pik për pik në mënyrën më rigoroze statutin e Partisë Demokratike. Sigurisht që unë besoj fort që edhe zoti Basha, edhe një pjesë tjetër që po thonë thojza marrin iniciativa të tilla të ulin pak tensionet, të bashkohemi gjithë bashku dhe të gjejmë rrugën e duhur për të ecë drejt një procesi të tillë. Në të kundërt, sigurisht që gjëja do të ndodhë, kupton? Gjykata do japin përgjigje përsëri. Ndërkohë, zoti Lika, në statutin e Partisë Demokratike thuhet se personi përgjegjës për organizimin e partisë është pikërisht sekretari i përgjithshëm i partisë, por një grup antarësh të kryesisë e kanë zëvendësuar tashmë edhe kryetarët e degëve. A do t'i njihni ju këto ndryshime? Kujtojmë këtu që një ndër to pra është edhe Sajmir Korreshi në Lushnjë. Ju i njihni këto vendime? Unë e thash edhe ritheksoj përsëri. Unë e kam thënë, jam kanë një ndër deputetët e parë që më kam marrë ndimin tim. Për sa kohë që Partia Demokratike sot nuk arrin të kenë forumet e saj, pra do të jemi qartë sot, Partia Demokratike nuk ka strukturat e duhura legjitime për të marrë vendime. Dhe në këtë kambështrim unë besoj që çdo lloj vendimit i një anshme quhet nul. Dhe veprimi i fundit i ndërmarr ndaj një deputeti që quhej ai është deputet, zoti Korreshi, edhe kryetari i Partisë Lushnjës. Imagjinoni ju se çfarë ndodh në një situatë tillë si emrohen edhe shkarkohen njerëzit apo nga një zyre, pa asnjë lloj vendimi, pa asnjë lloj gjykimi dhe më e keq ja mundshme kush i legitimon ta persona këton, kur një kohë Këshilli Kombëtar nuk funksionon.
Tani, zoti Lika, e të drejtën për të marrë pjesë në garën për kryetar të Partisë Demokratike, besoj do ta kenë të gjithë, edhe një prej tyre mund tjetë edhe zoti Basha, i cili është rikthyer sfundmi, edhe është mjaft aktiv në takimet e ti. Nëse Lulzim Basha, përpos të gjithave dhe në fakt duke u nisur edhe nga këto shkelje që ju sa po tha, do të zgjidhet sërish në ndrejtimin e Partisë Demokratike. Çfarë do të ndodhë më tej? Ne e kemi bërë qartë mendimin edhe vazhdojmë të bëjmë qartë. Ne nuk jemi kundër zotit Basha, nuk jemi kundër asnjë personi që ka iniciativë dhe ka dëshirën të kandidojë për kronën e Partisë Demokratike, por ne kemi thënë dhe vazhdojmë të themi që të respektohet statuti i Partisë Demokratike. Çfarë duhet të them me këtë? E para do të fillojnë ngritja e strukturave nga baza dhe pastaj të shkojmë te kronën e Partisë Demokratike. Është drejta e çdo individi të marrë pjesë edhe prej mendimin e tina për të marrë pjesë një gatë tiju. Sigurisht që dhe kjo gjanë nuk i prashtohet as zotit Basha, por jo në këto rrethana. Në këto rrethana, kur dërnë të shkelë statutit hapur, ne nuk e pranojmë një gatë tiju. Ne për këtë jemi këtu për të respektuar atë statut edhe për të respektuar vlerat e Partisë Demokratike që i kemi një gjithë bashku. Mirë, çfarë do të ndodhë, sepse kryesia ka vendosur tashmë dhe zgjedhjet, pra ka vendosur edhe një datë për zgjedhjet brenda Partisë Demokratike. Ju thoni që kjo është në kundërshtim me statutin dhe është një shkelje hapur e statutit. Çfarë do të ndodhë pas kësaj date që është vendosur? Në qoftë unë po shpreh këtë që unë thash më lart, sekretari i përgjithshëm është i mandatuar për të ndjekë edhe për të çuar këtë proces deri në fund. Unë besoj që sekretari i përgjithshëm është legjitim i Partisë Demokratike dhe nuk mund të shkarkohet nga një pjesë, mund ta quaj, nga një pjesë e vogël që për interesa personale menojnë se duhet në çdo kusht të shkelin statutin e Partisë Demokratike dhe të arrijnë qëllimet e tyre personale. Kjo është e pamujtur, nuk do të ndodhë dhe jam i sigurt. Çfarë do të thoni kur thoni për qëllime personale, zoti Likaj? Po qëllime personale mund ta quaj për sa po. Po qëllime personale zoti Basha? Po sigurisht edhe zoti Basha nëse merr iniciativa të tilla, po unë besoj që zoti Basha deri në këto momente nuk e ka shpreh mendimin e tij se do kandidojë për këtë gjë. Ne të paktën nuk e di. Deri në këto momente si flas. Por sigurisht unë personalisht e kam bërë të ditur gjan dhe unë do vazhdoj të qëndroj fort si deputet i kësaj zone që nuk do marr pjesë në një farsë të tillë. Besoj fort që zoti Basha të reflektoj bashkë me atë pjesë që jem shtesin, një pjesë mund ta quaj të vogël, se ju dini shumë mirë që grupi parlamentar sot respekton statutin pikë për pikë në mënyrën më rigoroze të Partisë Demokratike. Dhe në këtë kundërshtrim ne jemi të palkunun në rrugtimin tonë. Besoj që zoti Basha duhet ndryshojnë edhe, duhet të thrasë mendjes edhe tulet edhe të diskutojmë edhe të bëhet një proces që u përket të gjithë demokratëve që po vuajnë jashtëzakonisht shumë problemet të jashtëzakonshme tash 2 vite për interesat të disa personave që po marrin peng Partinë Demokratike. Zoti Likaj, në fakt deri më sot është folur shumë për bashkimin e Partisë Demokratike pas ndarjes në dy grupe nga ana saj. Aktualisht grupi parlamentar, pra deputetë të vijojnë të qëndrojnë në kësaj ide dhe kërkojnë edhe një platformë për bashkimin e demokratëve, ndërkohë nga ana tjetër zoti Basha dhe mbështetësit e tij thonë se tashmë ndarja e Partisë Demokratike është një fakt dhe secili do të mbajë pjesën e vet. Unë gjikoj fort që Zoti Basha duhet ta kuptojë, na kupton që nëse është një njerëz që don të kenë të ecmen në Partinë Demokratike, para duhet se edhe nga profesioni aty nuk i mungon provoja për të kuptuar, kupton se çfarë diskutojmë ne dhe çfarë themi ne. Ne jemi këtu edhe një herë ta them që të respektojmë pikë për pikë statutin e Partisë Demokratike. Sigurisht që nëse ndodh një veprim i tina i tillë, unë kam bërë të qartë mendimin tim personal si deputet që nuk do marrë pjesë në një farsë të tillë, përkundrazi, nëse kjo legjitimohet, unë do jam edhe një deputet i pambarur pastaj, edhe të respektoj në mënyrën më rigoroze gjatë periudhës time, mbështetësit edhe elektoratin tim në zonën time që jam votuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë do respektoj atë pjesë elektorate. Zoti Likaj, në këto kushte ku jemi, në këto situatë ku jemi aktualisht, sa shanse ka që Partia Demokratike të bashkohet, duke patur